Vetëm pak muaj pasi u gjetën eshtra të groposura në fushkuqe të Kurbinit dhe 7 vite që nga zhdukja e tij, policia Lezhës ka zbardhur vrasjen e 16-vjeçarit Mariglen Gjonaj. Kristian Senaj, 30 vjeç, është arrestuar si autori dyshuar i vrasjes së adoleshentit 7 vite më parë. 30-vjeçari me 18 maj të vitit 2015 dyshohet se ka vrarë Mariglen Gjonajn për ta vjedhur, pasi i ka marrë një ordore të markës Rolex, si dhe varsën e floririt, që i mitur i kishte patur me vete ditën e ngjarjes, kur edhe është dukur. Policia ka ndaluar 30-vjeçarin, i cili, siç duket, nuk e ka pranuar krimin. Me datën 10/10/2022, është bërë ndalimi i shtetasit Kristian Senaj, i datëlindjes 10/12/92, linur dhe banuas në Mamoras, Kurbin, për veprën penale, vjedhje me pasojë vdekjen, parashikuar nga neni 141 i kodit penal. Ndalimi i tij është bërë pasi me datën 18/5/2015, shtetasi në fjalë, dyshohet se ka vrarë të miturin 16-vjeçar Mariglen Gjonaj për përfitim pasuror, konkretisht vjedhjen e disa stendeve me vlerë si ordore të markës Rolex dhe varse floriri e tjerë, që i mitur i ka patur me vete ditën e ngjarjes kur është dukur. Drejtoria e vendore e policisë Lezhë është angazhuar maksimalisht për të bashkunuar me qytetarët, me prokurorinë dhe agjencitë e tjera ligjzbatuese me qëllim parandalimin, evidentimin dhe goditjen e krimit dhe të çdo paligjshmërie. Ndërsa prokurori i Kurbinit Bardyl Shehu dha më shumë detaje lidhur me hetimet dhe ndalimin e 30-vjeçarit. Ai ka mbajtur qëndrim mohues, natyrisht janë ngjarje të rënda dhe qëndrimi i tij është mohues, por ne kemi menduar, kemi çmuar dhe vlerësuar se ai është autor i kësaj ngjarje dhe ne do të vijojmë me veprime të mëtejshme për ta sqaruar plotësisht rreth anatë ngjarjes dhe për zgjidhjen e çështjes përfundimtare, për zgjidhjen përfundimtare të çështjes. Mariglen Gjonaj u zhduk në rrethana misterioze 7 vite më parë me datën 18 maj 2015, ndërsa gjagja i tij bëri kallëzim në prokurori një ditë më vonë se kishte humbur çdo kontakt me nipin e tij. Prindërit shprehshin se atë ditë i mituri ka patur në dorë or Rolex dhe disa bijuteri që kapnin një vlerë prej 10 milion lekëve të vjetra. Lidhur me kallëzimin, prokuroria e Lezhës regjistroi procedimin për veprën penale, rrëmbim ose mbajtje e pengë personit dhe më pas ia transferoi dosjen prokurorisë së krimeve të rënda në Tiranë. 2 vite më vonë prokuroria e krimeve të rënda pezulloi hetimet. Kjo pasi nuk ishte bërë mundur identifikimi i autorit të ngjarjes dhe dosja i kaloi sërish strukturave të hetimit në Lezhë. Por pas gjetjes së eshtrave dhe mbetjeve kockore në prill të këtij viti në afërsi të hidrovorit në fshatin Adriatik, gjë që u zbulua si i përkisnin Mariglen Gjonajt, prokuroria Lezhës rifilloi hetimet. Në zbardhjen e ngjarjes, duke u përdorur metodat speciale të hetimit, si dhe nëpërmjet marrjes së dëshmive, ballafaqimeve, si dhe analizës së tabulateve dhe qelizave telefonike, në interes të këtij hetimi është bërë i mundur identifikimi i autorit, i cili është Kristian Senaj, 30 vjeç, lindur në Mamuras dhe banues në Ferr Trash, Kurbin. Policia ka bërë të mundur ndalimin e 30-vjeçarit për veprën penale, vjedhje me pasojë vdekjen.